Zbatimi i ligjit me dy standarde është një fenomen i cili ditën e sotme ka dalë haptazi në qytetin e Fierit. Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit në Bashkinë Fier ka prishur ndërtimet pa leje mbi taracat e pallateve, por disa ndërtime të njëjta kanë kohë të cilat lulëzojnë në këtë qytet. Inspektoriati Mbrojtjes së Territorit në Bashkinë Fier ka nisur sot prishjen e disa ndërtimeve shtesë pa leje mbi taracat e pallateve në qendër të qytetit. Si reagim për prishjen e shtesës nga Bashkia, Pronaria e Ambientit pagjit më parë tentoi të hidhej nga kati i katërt i pallatit. Edhe pas këtij presioni, IMT-ja nuk u tërhoq në vendimin e marrë për prishje. Sot punonjës të inspektoriatit kanë filluar çmontimin e shtesës nën kontrollin e policisë së rendit. Në këtë aksion ka edhe diçka që tërheq vëmendje publike. 20 metra në distancë në të njëjtën taracë, një tjetër ndërtim pa leje ka lulëzuar. Kjo shtesë nuk ka rënë në sy të bashkisë dhe inspektorëve të mbrojtjes së territorit. Zbatimi i ligjit me dy standarde nuk mund të cilësohet lishmëri.